Hajde t'ju mësoj me ndru koshnica. Pasha zotin i lumt myshterisë çka paska ble, për qëtë firmë nuk e kom provu asnjëherë, ama me sa kom lexu në internet, nëpër forume, nëpër kësi sene, Redline-in janë tu e reklamu shumë. E këqyrne tash ka pjesa ma interesant. Ky myshteri i ka ble vet pjesët, edhe qysh po e shihni, i ka ble ma të mëdhaja. Ama nuk ka problem, se na ja montojna, qato që i ka pas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çka mi bo be, ama s'o faji jem, unë e pjesë s'ja kom marrë, i ka pru vetë. Është shumë më i forta, merrna me 300 myshteri në ditë, video në TikTok qes, edhe punë kry sa dush. Ju alo boni vërta mërta nëpër komente. Ju që po më përcjellni në TikTok edhe pju pëlqej si mekanik, pju pëlqen kontenti jem, se unë këtu nuk kam fansa, unë këtu kam marakle. Për ju shumë respekte, veç thoni mashallah, e ju që boni komente negative që ma keni natën me hongëshin bashkë.